avioni ishte duke u rrëzuar, të gjithë pasagjerët alarmuar, po bërtistën e ulërisnin dhe stewardesa shkon tek kapiteni, tek piloti dhe i thot, jam shumë e trembur, po ti, pse nuk je i trembur? Edhe piloti ja kthen kapiteni, i thot që do të trembem, por pak më vonë, sepse tani nuk kam kohë. Sa herë që ndjeni të mërzitur, sa herë që ndjeni të stresuar, sa herë të ndjeni që nuk po bëni asgjë, jeni shumë poshtë, atëherë ndoshta ka ardhur koha që të merreni me diçka, të angazhoheni në diçka, sepse nëse do të vazhdoni duke qëndruar po ashtu, po në atë formë, atëherë do të keni më shumë kohë për të ndjerë po ashtu, në stres, të mërzitur, të acaruar e të gjitha këto me radhë. Angazhohu tani, bëj diçka, qof për veten, qof për komunitetin tënd, qof për punën tënde, çohu dhe bëj diçka, lëviz, që edhe ti të mos kesh kohë pastaj të mërzitur.